sind wir zu einer Duhem, ich komme hier. Zjalten. Katrzyn gram zjalt, kemirin. Dhe kemi 500 gram lazanje, edhe një domaten e kemi, 360 gram. Dhe margarinë sa ta duhet mi qitën, edhe tomlin e kemi gati, mishin e kemi gati, mish të ngrion, 360 gram jon, dhe pregadit ishte une, mishin majs pare, qesim piperin, edhe i ndojmë dhe në të qesim një ujë pak, me prim një për 2 minuta, përsa të zbitëm, të që zjetimi për në smurë. Sosë të natë. Të në kanë 300 gram. Sosë të është gati. E lërë të me të shtofën. Që e bojna. Blink të gati në përgjëri. Qesim margarin. Një të lukë. Kilogram tomu le qesim. Lire të nëzirët. Tri gati qëtu. Mishin e qesim.
çıkmayı böyle altı kenar dedi. Ben tıraşım. Yeah, let's see.
aqui me chef, torcia me hunger, de pregadit me sunt miraion, me de lasagna sunt miraion. Ana povsi ne mir.